Veriun e Kosovës munden me e rikthy nën kontrol vetëm amerikant. Por me në çmim shumë të nalt për Kosovën. Që është, si pas qush? Që është asociacioni i komunave serbe që do tjetë akoma më keq, Se sa gjendja aktuale që janë. E tha... Se sa dhe i djetë e me pashme për korrigjim kufish? Akademik Recepqosja e tha, ata që ishin kunder korrigjimit të kufive, kanë bo dy gjera. Një, kanë humbë Veriun e Kosovës, dhe dy, kanë humbë Luginën e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Dhe dy humbje i kemi. E thanë dhe lidert politik atje.